E di ti tani, face to face. Si puna e fëmijëve, ha? Është vërtet. Këto, do me thonë, ideja është që pëlqen se a vu shpia në vizje të shi. Po, po, normal, A vëllan, dhe është gjë e mirë. Po, në tren. Frika është gjë e mirë. Frika ka lej para trimnisë. A diku duket frika? Ha. Ke unë. E, Ke unë, sepse ke fillu ta shitu marrë me mund. E, unë, e, di fort në ditë. E di se, nuk u futa. Par zotin, a do da vazhdojmë lojën tonë atë? Do ishit des. A kam qenë që ishte. Të mos më Jeta, jeta loja, unë me ik, po kisha me ik. A, po, a, bie do. Unë e di si iku prej këtu. Unë iku prej këtu veç në qoftë se e vetmja gjë që s'kam bërë te Bigu që kam thënë unë ka qenë që nuk e kam sakrifiku vetin për asnjërin. Ë, edhe në atë moment që desha me sakrifiku për Kiarën, doli Kiara në nominim, kokë në kokë. Dhe s'kisha si mu fut në saj. Unë po them diçka dy. Nëse me, nëse me ti Martan, do me këtë pa ta them për me të bënë siguri e mos me shoha hiç me merën. Nëse me a me naj ti, a me naj unë këtë shtëpi, unë dal. Nuk la. E kam Dal ti. Fjalë burrash. Faleminderit. Nuk la, unë e kam provu këtë, unë e kam provu këtë. Unë kam pyet për ty.